Rasti më ekstrem ishte kur revista amerikane Science nxori një artikull të 30 e ca shkencëtarëve që vërtetonin që Shqipja është e folur 6000 vjet pa ndërprerje dhe gjuha më e vjetër indo-europiane e gjallë e para e shkëputur nga origjina e harmendësuar e gjuhëve. Dolën më njëherë dy akademik të Tiranës, thanë gjuha shqipe është vetëm 1500 vjeç, nuk është 6000 vjeç, sepse diku nga Beogradi erdhi sinjali që duhen hedhur poshtë dhe shqiptarët nuk duhet të shikojnë ëndra të tilla, pavarësisht se këtë e thot shkenca më e madhe botërore. Dhe së fundi, besoj nga shkurti, do të dali dhe një lajm tjetër shumë i madh, sepse ne jemi duke punuar dhe bashkëpunuar me një universitet në Australi, të cilët po krijojnë një program të ri dhe janë drejt përfundimit të punës tyre. Çfarë është ky program? Ku bazohet në inteligjencë artificiale? Ky është një program i ri i inteligjencës artificiale që do jetë vetëm për etimologjinë. Pra ashtu siç është ChatGPT-ja po krijojnë një tjetër program. Ata duan t'i tregojnë botës se realisht është një metodë e cila zgjidh përfundimisht enigmën e krijimit të fjalëve dhe siç ata na thonë, janë drejt përfundimit dhe shumë shpejt bota do mundet të ketë në duart e saj një metodë që kur kërkohet etimologjia e një fjale të klikojnë dhe kjo është sipas teorisë së embryomorfemave.